Do t'i rikthemi edhe një herë ngjarjes së ndodhur pak minuta më parë në autostradën Tiranë-Durrës, ku në një pikë karburanti ka shpërthyer një automjet i cili furnizonte me karburant pikat e karburantit. Përpasoj janë lënduar shtetasit me inicialet GK 20 vjeç banues në Kamës dhe shtetasi me inicialet EP rreth 35 vjeç të dy punonjës të karburantit, të cilët janë transportuar në spital për ndihmë mjekësore. Ndryra në kohë e shërbimeve zjarfikse dhe policisë ka izoluar flakët duke shmangur për fshirjen nga zjarri të cisternave me karburant. Shërbimet e policisë evakuan në kohë personat e tjerë që ndodheshin rreth qark zonës në rrezik. Zjarri është shuar tërësisht dhe lëvizja e mjeteve në të dy krahët e autostradës po vjen normalisht. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes dhe plagosjen e dy personave.